Pa intervenimin e të jarfikësve, burim placës nga ribari i Lipjanit mund t'i ndodhte më e keqja. Pasi u ngujua në liftin që u blokua 2 muaj më parë në lagjen Ulpiana në Prishtinë. Njëjtë si 32 vjeçari në rrezik jete ishte edhe Tahir Makolli, kur valja e ujit në lumin e fshatit Marevce mori me vete. Atëherë kur rreshjet e mëdha të shiut shkaktuan përmbytje gjithandej. Por falmin atorëve të Artanës, 71 vjeçari shpëtoi shëndoshë e mirë. Shpëtimtarët e lartë përmendur nuk u haruan. Të martën ata u nderuan me çmimin për guximin qytetar nga kolegji Pjetër Budi. Kontribut për identifikimin e këtyre shpëtimtarëve ka dhënë edhe Klan Kosova. Kjo ishte historia transmetuar në Klan Kosova, falenderojmë Klanin për gatishmërinë. Guximtarët thanë se gjithçka bën prej vullnetit të mirë, duke mos pritur të shpërblehen për këtë. S'dija s'vet me përshu, ka qenë zorë shumë i, po folë cuetet kemi arrit që ta shpëtojmë. Këtë çmim e mori edhe Ila Zemini nga hallaqi i vogël i Lipjanit. Ky i fundit shpëtoi tri vajzat e familjes Goliqi, që në përmbytjet e shkurtit rrëshqitën në një kanal të thellë derisa po shkonin në shkollë. Po e kam rreziku, po se kam menduar që e rrezikoj jetën tënde, kur e kam pasur fëmijën mbi. Kjo është hera e parë që ky institucion arsimor ndau çmimin për guxim qytetar, me motivacionin heroizëm dhe kurajo qytetare të dëshmuar në situatë të vështirë.